Gëzuar vitin e ri. Studio. Me sa më shumë shëndet, para dhe mbarësi. Amin. Të gëzojmë më shumë për sukseset e tjetër. Mbylleni se ka kaluar koha. Pakta nuk ka Euronews. Erna e mbyllin, duhet festojmë. Por politika fillon sërish, ose më saktë nuk mbyllet kur. Pra dosht me uru që 2023-a me na pru sa më pak barikada dhe mbi të gjitha me sa më shumë dashni. Gëzuar nga Elbasani. Gëzuar nga Vlora. Gëzuar nga Korça. Gëzuar. Mirë gati. Do urim në vitin e ri. Gëzuar vitin e ri suksese dhe mbarësi për gjithë. Ditë mbarë dhe lajme. Ndimit pa pregatitur. Ditë mbarë dhe sa më shumë lajme të mira. Gjithë të mira për Euronews-in. Gëzuar të gjithë shqiptarëve kudo ku janë. Gëzuar vitin e ri 2023. Mos harroni. Bota nuk rrotullohet rreth asnjërit prej nesh. Ne të gjithë bashk rrotullohemi rreth saj. Gëzuar. Ka gjithmonë një kohë. Kohë për të grisur, kohë për të qepur. Por ka dhe një kohë tjetër për të bashkuar. Gëzuar shqiptar, kudo qofshin.